Atër përshëndetje Albër dhe gjithë shikuesve të Radio Televizionit Dukagjini, ne ndodhemi këtu në qytetin e Suarekës dhe pikërisht në qendër të qytetit, ku edhe ka ndodhur disa orë më parë një grabitje armatosur, ku kanë qenë sak edhe policia e Kosovës me që kanë mbetur i lënduar një zyrtar policor me armë zjarre dhe një tjetër i lënduar gjatë kohës sa ka shkrepur me armë me grabitje që kanë qenë këtu. Tashmë kanë përfunduar të gjitha ekzaminimet dhe janë larguar edhe njësitë apo edhe ekipet të cilat bëjnë ekzaminimin e vendit të ngjarjes nga këtu, derisa është liruar edhe rruga për qarkullim, por fatkeqësisht edhe pas kaqorësh nuk kemi ndonjë identifikim të ndonjë personi të dyshuar për këtë grabitje të armatosur. Derisa nga policia e Kosovës rajoni këtu në Prizren dhe nga prokuroria themelore e Prizrenit kanë thënë se kanë arritur të kuptojnë se kanë qenë 4 persona të armatosur, ashtu siç shihet edhe në video të cilat janë publikuar në rrjetet sociale në momentin e grabitjes së kësaj argjentarie që ndodhet në Suarekë dhe në momentin e gjuajtjes në armë të policisë, por fatkeqësisht nuk ka ndonjë identifikim apo edhe ndonjë arrestim, derisa këtu kanë qenë të pranueshëm edhe disa njësite elitare të policisë së Kosovës, të cilët edhe kanë thënë se janë duke ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshëm dhe kanë ngritur në këmbë gjithë policinë e Kosovës dhe gjithë zinxhirin e policisë së Kosovës që të kryejnë të gjitha hetimet dhe që sa më shpejt të arrijë edhe të identifikohen personat e dyshuar në këtë rast. Derisa ky është rasti i tretë, nëse mund të themi, grabitjes armatosur dhe ku kemi pasur edhe lëndime të zyrtarëve policor. Në fakt është i dyti me që kishim pasur edhe një grabitje të armatosur në Ferizaj në fillim të këtij muaji, ku ishte lënduar edhe disa zyrtar policor. Gjendja e policëve të lënduar këtu është mirë sipas drejtorit të policisë së Kosovës në rajonin e Prizrenit dhe se ata janë lëruar për në shtëpi pas tretmanit që kanë marrë këtu në qendrën e mjekësisë familjare në Suarekë. Ata kanë thënë se kanë arritur që të identifikojnë që vetura e cila është përdorur dhe që të dyshuarit kanë ikur në drejtim të fshatrave që gjenden këtu për rreth dhe në drejtim të qytetit të Ferizajit ka qenë e hint me ngjyrë hiri dhe se targat kanë qenë të vjedhura dhe dyshohet që kanë qenë të vjedhura në rajonin e Prishtinës. Ata kanë treguar edhe se gjatë kohës sa kanë qenë duke ikur personat e dyshuar, të cilë kanë qenë të maskuar dhe kanë qenë të pajisur me armë të gjata që dyshohet të jenë të tipit Kalashnikov, kanë vendosur edhe pengesa ku kanë penguar qarkullimin e qytetarëve dhe qarkullimin e zyrtarëve policor të cilë kanë shkuar në drejtim të tyre. Deri më tash, siç e thash edhe më parë, nuk është se kemi ndonjë të arrestuar, derisa edhe nga prokuroria edhe nga policia kanë thënë se janë duke ndërmarrë të gjitha hapat e nevojshëm në mënyrë që të bëhet sa më shpejt arrestimi dhe identifikimi i këtyre personave. Dorotim, faleminderit për të gjitha informacionet që ne i sollën nga vendi i ngjarjes, ndërsa ne vazhdojmë rrjetën me informacionet.